por mazdinja të hënës ishte shumë e vështirë. Një telefonat nga një zë që dhije dhe më thotë, hoqë nderuar, ta kemi gjetë numrin dhe kemi nevojë për ty. Jemi në pediatri dhe kemi një fëmijë të smur. Dhe o vëllezër, kur bëhet fjalë për fëmijën, kur bëhet fjalë për evladin, të dhënë në zemër, të digjet gjanin, kur bëhet fjalë për evladin, njeriu i hapur gjithçka në këtë dynjë. Dhe lashtë të gjitha punët e xhamisë dhe ju drejtova pediatrisë së fëmijëve. O vëllezër, në panoramën që do të hyjë do gjejmë një fëmijë i cili qanë, sikur qanë futet unë. Me shpresën që do të hyjë do gjejmë një fëmijë i cili ndoshta ka një temperaturë dhe fëmijët dhe prindërit e tij shqetësohen për të. Me shpresën që ai fëmijë mbas asaj dogaje do bëhet më mirë, gjithmonë me shpresën e Zotit. O vëllezër, tek dera më pret gjaja i rejas. Pasi i jati kishte që 3 ditë që nuk gëzonte me hyjë shkallët e spitalit për me pa vajzën e tij në Xhenet. Dhe më thotë, kemi bërë pa mundurën për reja, kemi bërë atë që është maksimumi për te. Me kanë njerë një port, një derë e luktës e në duas. Dhe para me, akoma nuk ishte shfaca një paneron që nuk të të haroj kur, deri ku të dërzej amanetin Allahu dhe Xhenet. O vëllezër, në momentin që ka ma ime shkelje me reanimacionin e pediatrisë së fëmijëve, për para me shfaqet një vajzë e vogël 17 muajshme. Që luftonte me vdekjen, luftonte me jetën. Zemra e saj e vogël ishte aq e fortë sa të jepte koraj prindërve të saj, mos u mërzitni për mua baba jem. Dhe nëna ime se ndoshta inshallah do t'ja dal. Afron të trupi i saj, afron të kreja vogël o vëllezër. Aty kuptova pse jati s'kishte guzim që të ngjiste shkallët me pa vajzën e tij për 3 ditësh. Sepse reja kishte që 18 ditë në intubim në reanimacion. Ja greta dur Zotit me shpresën. Ja greta dur Zotit me shpresën që o Zot, na e kthe mirë. Pasi parametrat e aparatit tregonin se reja ishte shumë vonë, nuk ishte mundësi do të moqet bali për te. Dhe o vëllezër të nderuar, koridori ishte një nënë e cila kishte gëj dur edhe pse në lartësi që të bashkërgjitë duas. Ato që janë nënë në këtë xhami e kuptojnë këtë gjendje. Ato që janë babalarë në këtë xhami e kuptojnë këtë gjendje. Një temperaturë 37,5 e fëmijëve tonë alarmohemi. Po një nënë e cila e shifte vajzën e saj, që luftonte me jetën, imagjinoni se sa e dërmuar ishte ajo, moralisht dhe shpirtërisht. Dhe o vëllezër, pasi mbaroi duan dhe dalë në korridor, mundohem që të jap shpresë familjave të saj, të bëjnë pamundën inshallah. Dhe pasi mobilizum xhamatet e tona dhe vëllezërit e tonë të cilët janë në umre që të lutën për reja, elhamdulillah, gjendja e saj po përmirësohet. Por kjo nuk zgjati më tepër se sa 3 ditë. Dhe më merr gjaja i saj në telefon në orën 1:30 natës më thotë të lutem. E di se është vonë, po të lutem sepse reja është shumë keq. Shkova herën e dytë, nuk ishte ajo që e reja se kisha pak në ditë më parë. Kur ja afrova,
kuptoha që ajo tashmë nuk I kishin mbetë vetëm minuta dhe do të ndahej prej kësaj jete. Ndërkohë që bashkë me duat e mia, kësa radhë I bashkëngjit edhe jati I saj, edhe nënë e saj. Të lutëm hosh, nëse ka një duat që të reflekshreja të lutëm mos ne kurse. Vallai vëllezër, aty kuptova hadithin e pejgamberit alayhis salam. Që kur ka vdek djali I tij e kanë pasur veç ajë dhe I thanë ja Rasulullah. Edhe ti po çan. Aty e kuptova se njeriu në evlad në fëmijë nuk bajka as edhe I sekondë. Dhe vëllezër, më kujtua hadithi pejgamberit alayhis salam që fëmijët e vegjël të cilët vdesin, fëmijët e vegjël të cilët vdesin pa hyrë moshë madhore, janë prej banorëve të Xhenetit. I mora leje tjatit edhe nënës së rejas. I thash ta mund ta preki pak reja. Thash inshallah dhe Zotit, m'japin leje në mënyrë që në dorën tënde të preksha një njeri Xhenetin tokë. Dhe o vëllezër, vallahi ndjesia që më dha ajo ishte e banorëve të Xhenetit. Vallahi ndjesia që më dha kjo vajzë vogël më ndryshoi konceptin për jetën. Nuk e imagjinoj dot një prind I cili del prej pune, që minutat e tija I kalon në kafe, në shokët e tij, me miqtë e tij, ndërkohë që fëmijët e presin. Nuk e imagjinoj dot atë prind I cili e kalon kohën e tij në biçoz, e kalon kohën e tij në haram, ndërkohë që fëmijët e tij çajin për të. O vëllezër, vallahi nëse do ta pyesë babën e rejas, se qa kërkon ti për Zotit, e kishte dhënë dynjën për shpirtin e vajzës saj. O vëllezër, minutat e jetës tuaj, dedikojnë evladëve të juaj. Nuk ka minuta më të mira në botë, nuk ka minuta më të mira në dynjë, se sa minuta që I kalon me fëmijët e tuaj. Pasuria më e madhe e jotja e jemje e neve, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është waladun salih, një fëmijë mirë të cilën neve e kemi rrit, e kemi eduku, I kemi dhënë dinin, I kemi dhënë imanin, jetën tonë dhe shpirtin tonë ja kemi dhënë evladëve tonë. O vëllezër të nderuar, dhe mbas më largova për një animacionit, dhe lash nënën dhe babën në rejas në gjendje shpirtërore, mbas pak minutash me qenë mesazh I jati dhe më thotë që e humbëm reja. Ko të thot një prind që e humba evladin, sa vështirë është vëllezër. Ko të thot një prind që e humba dashurin më të madhe në këtë dunjë, kënaqësinë më të madhe në këtë dunjë, është shumë vështirë. Mos e sprovon Zoti asnjërin për mes në vllatë e Rabbul Alamin. Na ul Zoti fëmijët e tonë në Rabbul Alamin. Na boft prindër përkushtuar ka shqiptyrin e Rabbul Alamin. O vëllezër të nderuar, ajo që kam pa ka qenë një mësim shumë I madh për ju. Ka qenë një mësim se jeta e kësaj bote është e shkurtër. Ka qenë një mësim se vdekja nuk ose ka asëria në vogël. Ka qenë një mësim që sido që vije puna, kriju
Udhimi ynë është tek Allahu në Xhenet. Prandaj udhëse. Elu Zotin këtë gjëmaje, elu Zotin këtë bekume. Për fëmijët e tonë, Zotin të eruje ku që janë, ja Rabbel Alamin. Elu Zotin këtë gjëmaje, këtë bekume. Ata që i kemi njësën tonë, Zotin në eruje, dhe ata që janë kurbet, ja kemi lëmë Zotin në dorë, ku të shkoshin, ku të shkeqin, dhe ku të dhe ndodhshin kafët e tyre, qenë mbrojtën e të modit Zotin, amin, ja Rabbel Alamin. Elu Zotin i marrushëm në këtë gjëmaje, që fëmijët e tonë në i bojë për ne si dritën e sile, nga shuri për ne, dhe elu Zotin i marrushëm, që ne të japim maksimumin për ta, që nesër pas nesër, ata të jenë kënaqur me ne, dhe ne të jenë kënaqur me vëllezërit dhe fëmijët e tonë. Dhe prej fëmijërit në lutje dhe në dua, e bëj për prindit e rejas. Zoti ju dhon sabër, ja Rabbel Alamin. Zoti ju dhon dorim, ja Rabbel Alamin. Zoti ju zëvendësoft në fëmijë të tjerë plot të bollshëm të Allahut, ja Rabbel Alamin. Dhe Zoti i dhon ngeret në këtë sprovë kaq të madhe që kanë ata. Amin, ja Rabbel Alamin. أقول قولي هذا استغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.